Vion tjet i lart fluksi i kalimeve në pikat kufitare të Kapshtisës dhe Qafthanës. Si pas të dhënave nga Drejtoria Vendore e Kufiri dhe Migracionit, gjatë 24 orëve të fundit, në pikën doganore të Kapshtisës, kanë kaluar rreth 10.000 shtetas shqiptare të huaj, ndërsa nga pika e kalimit kufitar të Qafthanës, kanë kaluar mbi 11.800 shtetas. Bëhet fjalë për emigrantë që vinë për të kaluar pushimet në dhe, apo për të takuar familjarët e tyre, por të shumt janë dhe turistët e vizitorët e huaj që zgjidhin pika të ndryshme turistike në Shqipëri për të kaluar disa ditë. Sipas burimeve zyrtare, bëhet me dije se për të menaxhuar fluksin e lartë të kalimeve, pala shqiptare është duke punuar me numër maksimal sportelesh, me 3 në dalje dhe 2 në hyrje, ndërsa ka dhe alternime në varësi të fluksit të momentit, ndërkohë autoritetet doganore, her pasere bëjnë dhe takime me homologët grek, në mënyrë që të ketë alternim të punës në sportele, me qëllim që të mos krijohen radhë në pritje në tokën neutrale. Pritet që java e ardhshme të ketë një numër edhe më të madh daljesh drejt shtetit grek përmes pikës së kalimit kufitar të Kapshtisës për shkak të kthimit të emigrantëve në Greqi.